Burgimi zgjatur, tha ambasadorja greke, pranishme her pas here për gjatë këtyre 13 muajve në Shqipëri, qoftë në Çelik, ku ndodhet zoti Beleri apo edhe në proceset gjyqësore ndaj tij. Bashkia e Imares drejtohet nga ata që ende ne e dim nuk janë zgjedhur, por megjithatë do të kemi zgjedhje të reja. Zoti Beleri kujtoi që është antar i zgjedhur i Parlamentit Evropian e do duhet të marr pjesë edhe fizikisht në mbledhjen më të parë të Parlamentit të Ri Evropian që Armandi e saktësoi, 17 korriku do të jetë. Pra tani rikthehemi çështjes së Parlamentit Evropian se himarën e humbëm. Po, është mëse evidentës që thamë më parë, e tha dhe gazetari, kemi të bëjmë me ligjin e kriminalizimit gjë e parë dhe kryesore, kemi të bëjmë, shikoni, në konceptin politikës penale, është një parim i cili quhet proporcionalitet. Do thotë, në qoftë se përplas dikë me biçikletë, nuk do shkosh në burg për jetë. Në qoftë se i thyen dikujt telefonin, nuk do shkosh në burg për këtë gjë, do të të fërblesh telefonin. Ky lloj proporcionaliteti, ku kemi të bëjmë me një krim, në gjithmonë nëse ka ndodhur, i balancuar midis 350.000 lekë të vjetra dhe 10 votave, e përkthyer me një dënim i cili është 2 vjet, tani është formës prerë, pra kemi dënim 2 vjet, pra një vepër e cila dënohet deri në 2 vjet, ta mbash të jetë në parburgim një vit e kusur, kjo nuk është normale. Dhe kjo ka të bëjë me një sistem drejtësie i cili pas reformës madhore që ka ndodhur në këtë vend, për fatin e keq të këtij vendi, ka arritur të ndajë pjesët e sistemit drejtësisë në 3 kategori të thosha unë. Gjyqtar të ndershëm, gjyqtar të korruptuar dhe gjyqtar të tredhur. Për fat keq, në këtë rast kishin të bënin me rastin e tretë.